Në kuadër të 45 vjetorit të lindjes, pogradecari i talentuar Ardian Kyçyku nderohet nga Bashkia Pogradec me titullin Qytetar Nderi. Miq, shok të afërm, personalitete vendore si dhe njerëz të artit e kulturës nga Rumania, Tirana dhe Pogradeci asistonin në këtë ceremoni vlerësimi për njeriu që nderon në ditët tona emrin shqiptar në botë. Titullin e akorduar nga Këshilli Bashkiak Pogradec në muajin mars të këtij viti e dorëzoi nënkryetari i bashkisë qytetit Dritana Mzallari. I jepet titulli qytetar nderi zotit Ardian Kyçyku me motivacionin: personaliteti i shquar në fushën e letrave, shkrimtar, veprat e të cilit të përkthyera në disa gjuhë kanë sjellë ngritjen e imazhit të qytetit të Pogradecit dhe Shqipërisë në botë, me kontribut të veçantë në forcimin e mirësisë të popullit tonë dhe popullit rumun. Kryetari i bashkisë Ardian Shkambi. Gjithashtu po i dorëzoj dhe ndjenjën që kemi që japim për këtë rast. Ardian Kyçyku, me pseudonimin letrar Ardian Kristian Kyçyku, është lindur në Pogradec me 23 gusht 1969, kreu studimet e larta në Universitetin e Tiranës, në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë dhe Gjuhë Letërsi. Aktualisht është doktor i shkencave filologjike, doktorant në teologji dhe rektori i Universitetit George Kristea të Bukureshtit në Rumani. Ai është antar i Lidhjes Shkrimtarëve të Rumanisë dhe i Shoqatës Shkrimtarëve të Bukureshtit, por edhe i Lidhjes Shkrimtarëve të Shqipërisë. Ka shkruar 10 vepra letrare të botuara në gjuhën shqipe. Krimet e tij janë përkthyer në 10 gjuhë të huaja. Letërsia është një dhuntirë e një zanat që zhvillohet në pjesën e padukshme të jetës. Në kohërat klasike, shkrimtari po thonë se nuk dukej. Fillonin duke shkrimtarë. Me kalim e kohës, u arrit një grad barazie, shkrimtari duke ishte i dukshëm një lojë sa libra dhe ti. Për fatë ki që ose të mirë në kohën tonë, shkrimtari ishte detyruar të jetë më i dukshëm se sa libra dhe ti. Do ftatë nga modestia që vjen, falë bukurive tjerë zakonshme të Pogradecit dhe personaliteteve të këtushme, unë kam zgjedhur rrugën që të vazhdoj të jemi pa dukshëm. Pra më tepër të duken librat, aq sa më të duken. Ardian Kyçyku është fitues i çmimit kombëtar të letërsisë Penda Argjend në gjininë e tregimit me librin Perla, prozë zgjedhur, botimi shtëpisë botuese Dia Pogradeci Pogradec, një çmim që jepet nga Ministria e Kulturës. Si pogradecare e ndjej veten shumë mirë dhe po kështu edhe si botuese. Dhe do të thosha që gjithë merita është e artit, është edhe e profesor Kopit, që vendosën që këtë libër që quhet Perla dhe është Perla nga përmbajtja, dhe botonin një shpirë botuse modeste këtu në Pogradec dhe e bënë me dashamirësi. Me dashamirësi, po kjo në asodhi fatë të dyve, sepse një vit më mbrapa, Ministri e Kulturës vendosi të veçoj këtë libër nga të gjitha prozat e tjera, me merit, pavarësisht gjurmave që bërë në media edhe që në fakt zgjetën asë një argument që të thoshin që nuk e meritonte, po si zakonisht përthejnë pas atyre çmimeve dhe mori çmimin Penda Argjend.